Dita e 10 e grevës së naftëtarëve në Marines ka filluar me një tubim para zyrave të kompanisë Bankers Petroleum, ku me pankarta në duar kanë shprehur vendosmërinë për të shkuar deri në fund plotësimit të kërkesave të tyre. Sipas kreut të sindikatës së sektorit hidrokarbur Dritan Shahu, gjatë këtij tubimi përfaqësues të kompanisë kanë fotografuar e filmuar punonësit, një formë presioni që është ndjekur si taktik nga ata edhe gjatë tubimeve të mëparshme. Reagim përveç se drejtuesit të fushës një shtetas kinez, i cili ka ardhur dhe ka bërë foto dhe video punonësve, duke ofruar duke bërë foto dhe video, kemi thënë që mos intimido punonësit. Kryesisht këto foto dhe video përdoren për të thënë punonësve më vonë që ti ke qenë protest, ti ke qenë grevë. Dhe kështu është bërë praktik dhe më përpara, ku ne kemi zhvilluar 3 tubime përpara se të zhvillojmë grevën dhe punonësit janë thirrur në zyrë dhe është thënë ti ke qenë pjesë e tubimit, ti ke qenë pjesë e tubimit. Ndërkohë, gjendja shëndetësore e 10 anëtarëve të Këshillit Sindikal, të cilët janë në ditën e 10 të grevës së urisë pa afat, përkeqësohet nga dita në ditë. Sodiraç Dano dhe Dorian Dylmishi pohojnë se janë të vendosur të rrezikojnë edhe jetën e tyre për të mos u tërhequr nga kauza e tyre, ndërsa shprehin keqardhjen që fusha naftëmbajtëse është pa mbikëqyrjen e tyre. Ne, nëse nuk na nxjerr ambulanca, tu do jemi. Në rezistenca jonë deri në pikën e fundit. Derisa mjekut na thot dilni se është serioze. Në keq se s'kemi asnjë reagim nga kompania, sepse thonë që jemi një familje, ndërkohë familja në ditë vështira duket. Sa të mbajmë, patjetër që po. Është kauzë e drejtë. Ne të gjithë këtu kemi familje jashtë, me zi presin ne të dalim, por do durojmë. Inxhinier por të mirë, kështu jemi ne, thonë inxhinierët e rinj, Valter Nukaj dhe Arti Bajrami, të cilët prej vitesh nuk njohin rritje page. Kryeministri thotë që pun ka po profesionist jo, ne ja ku jemi, le të na vlerësojnë, thonë ata njerëzëri. Vendosur ta çojmë deri në fund, sepse është një drejtë që na takon. Ideja është që ne po na trajtojnë jo si inxhiniera, sepse ne kemi mbaruar shkollën, kemi investuar për këtë punë, ne e duam vendburimin në shtijoni, e duam këtë profesion për cilin kemi studiuar. Dhe nuk po na trajtojnë si profesionista, se ideja është, thot kryeministri, që punë ka po s'ka profesionist. Ja ku janë profesionistët, jemi inxhinier, kemi mbaruar shkollën dhe unë kam 7 vjet që punoj në këtë kompani dhe paga ime neto është $700. Kolegu e tha, vuan shtetit kërkon për profesionist, por mendoj që nuk e marrim atë që meritojmë, nuk marrim as minimumin. Vazhdojmë, jemi këtu ditë e 10, siç edhe shihet, ne nuk dalim kot. Nuk dalim se kemi shefe, po dalim. Po dalim për kërkuar disa të drejta tona minimale. Ka pasur dhe kërkesa herë tjetër nga ana jon, po vlerësimet kanë qenë në nivele shumë minimale. E ndërsa kompania nuk ofron asnjë zgjidhje konkrete, naftëtarët ende nuk kanë asnjë përgjigje as nga kryeministri Rama e as nga ministria përkatëse.